Zërave e pronë ndërtimit të një teatri të ri kombëtar i është bashkuar dhe aktori Helidon Fino. Aktori tregon se shpesh i është dashur të interpretojë në kushte të vështira për shkak të amortizimit të godinës aktuale. Në shtator bë 24 vjet teatër, që do thotë 24 orë për 24, dhe kam shoqëruar këtë institucion në të gjitha mënyrat, në aktivitetin artistik, në momente ndryshme politike, sidomos dhe momentin kryesor të përfolur që është godina, e cila ka ardhur në një moment amortizimi total, ku unë të pak të në vitet e funit sjell në memorje interpretimit e mija në skenë në minus 2 gradë dhe në 20 gradë, sigurisht që nuk ka pëlqyer ndyrja e politikës për këtë ndarje të komunitetit, sepse kur hyn politika ndan dhe një familje ndysh, jo më një komunitet dhe një kom. Helidon Fino mendon se teatri i ri kombëtar duhet të ndërtohet në territorin e tij dhe kjo duhet të ndodhë sa më shpejt. Teatri kombëtar duhet të ndërtohet i ri në territorin e vet që i takon, në sipërfaqen që i takon, me gjithë parametrat bashkëkohore që i takojnë. Dhe është përgjegjësia e qeverisë që ta kryej këtë sa më shpejt dhe jo më vonë. Jo vetëm për faktin që kanë kaluar mjaft vite, 18-20 vjet në këtë diskutim, por të mos kalojnë edhe 18-20 vite tjera. Sepse në këto diskutime dhe mundësi të vjetra, më duket sikur dhe brezat do t'i vjetrojnë para kohë. Kështu që është e nevojshme absolutisht dhe është një moment vullnet politik. Fino gjithashtu thotë se qeveria duhet të verë në dispozicion të artit dhe kulturës një buxhet më të madh, që aktorët sipas tij të mos interpretojnë më me gjysma skenash apo gjysma kostumesh.